rregullu. Edhe me teatrin. Do qajmë, do qajmë kur ikën i gjo me kujtime, po prap do qajmë nga gëzimi kur bëti gjëra. Se ti menoj që shumica atyre që shkojnë dhe kanë qënë e herë në teatr, hiqë më s'kanë qënë. Ju thot partia shkojnë në teatr, kishin qënë aj shumë veta në teatr, do kështë dalë me fitim ta. Moment teatr, pa shëtë moment teatr, zë vendin të edhe. Unë, po pa ti dhe menin ti, men. Të menoj të pysun ata budalera. Unë, po pa ti dhe menin ti, men. Të menoj të pysun ata budalera. Të pysun ata budalera. Të pysun ata budalera. Mëra modër kam pa.